jumetna, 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 kukime poti, hadi, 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 hadi. Chomura? Citaše še, o kimu kuki. Ču sam gazet, hadi, jumetna, jumetna, jumetna. Hadi, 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 hadi. Chomur, dire. Hadi sho, hadi, hadi sho ma kome komir. Hadi sho la sarran. Sho la sarran, sho la sarran, sho la sarran. Ralietin, ralietin, hadi, ralietin. Hadi. Chu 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 chu. Ti cha pro Samir, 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 Samir. Drita, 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 drita. Ku. Hadi gibe, hadi gibe. Hadi gibe, hadi gibe, hadi gibe. Pop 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 pop. Jumit, jumit, jumit. Qëre fiës farë sa hati, ku mblje me dritë, që qërë? O, dëri që kryta o më ty, e sa hati nuk kujtova ti tërsa kësat me dritë. Ti tërsa për kjo dashnija jeme, o qërë, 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 po në dritë, po gjumë, jo, po në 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 në, ma se po duha, hadë, hadë, qërë, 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 qërë. O, dëri që kryta, hongër, da, hongër, dritë, qërë, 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 q